Është momenti si çdo ditë tjetër për të ftuarin në studion tonë. Tashmë me ne është bashkuar në studio Deputetja e Partisë Demokratike, zonja Jorida Tabaku, mirëdita dhe mirë se erdhët. Faleminderit ju për ftesën. Zonja Tabaku, me lëvizjet e fundit politike të vitit që po lëm pas krave do ta nis një qeveri, një kabinet pothuajse tërësisht i ri. Si ishte Partia Demokratike, zonja Tabaku, listën me emra të ri të ministrave, kemi 8 ministra të ri dhe një ministri të rikthyer. Nuk më duket sikur kemi në një ndryshim shumë të madh, e dëgjova me kujdes pedagogun që tha në mentalitet. Dhe unë pikërisht kësaj referohem. Është po i njëjti sistem i ngritur, është po i njëjta filozofi qeverisje, po i njëjta mënyrë qeverisje, sepse ndryshojmë një emër me një emër tjetër nuk do të thotë që kemi një kabinet të ri. Nga 1 janari kanë hyrë në fuqi taksat e reja të rritura. Nuk do të thotë që zëvendësimi i ministrit të financave ka sjellë në një ulje taksash, në një frymë të re për biznesin, ka sjellë në një nxitje të punësimit, rritje ekonomike e kështu me radhë. Në momentin kur të kemi një ndryshim të mënyrës se si funksionon qeveria, të kemi një filozofi të re qeverisje, atëherë unë mund ta konsideroj këtë një frymë të re. Po për momentin kemi zëvendësimin e disa personave me disa persona të tjerë. Ato që u zëvendësuan kanë qenë në qendër të sulmeve të opozitës, sepse kanë qenë ministri jo vetëm me buxhet shumë të madh, po edhe të përfolura për afera shumë të mëdha. 2 ministri që unë i ndjek si rezultatet e punës time në Komisionin e Ekonomisë, ajo e Financave dhe Ministria e Infrastrukturës që janë ndryshuar të dyja për shembull, kanë qenë pjesë e oponencës së opozitës. Po unë nuk e them fare me kënaqësi që këto janë ndryshuar sepse ne kemi nxjerr prova, fakte për implikimin e tyre në afera korruptive. Për mua nuk ka asnjë rëndësi kush do i drejtojë ato ministri. Për mua ka rëndësi a do anullohet kontrata $1 miliard me ministren e re ose Ministria e Financave do i uli taksat, meqense këto të dyja nuk do ndodhen, jam 100% e sigurt nuk do ndodhen. Për mua nuk sillet një frymë të re. Sot nuk flasim për kënaqësi, flasim për prova. Megjithatë, kryeministri preferoi të quante reflektim. Le ta rikujtojmë që vijnë para zgjedhjeve në një periudhë shumë të rëndësishme për Partinë Socialiste. A besoni se do të shërbesi i tillë? Provat janë fakti që sot një pjesë e madhe e projekteve korruptive po vazhdojnë dhe unë kënaqësitë e provat do quaja në ato rast kur këto ishin anulluar. Nuk më duket fare se ka vend për reflektim. Më duket thjesht që nga protestat e përgjithshme, nga lëvizja studentore, nga naftëtarët, nga bllokimi i rrugëve në fund të vitit dhe nga shumë faktorë, si dhe nga shpërthimi i disa skandale njëkohësisht me këto ministri që nga afera e teatrit e duke vazhduar deri me projektin e UNAS-ës, pati një ndryshim të personave, po e përsëris edhe një herë që kjo nuk do të sjellë asnjë ndryshim në mënyrën e qeverisjes. Ministri e re e kulturës a do të vazhdojë të afirmos prishjen e teatrit? Për mua ky do të ishte një ndryshim në sistem dhe në mënyrën se si funksionon qeverisja. Nëse vazhdojmë po me të njëjtat vendime, me persona të rinj, asgjë s'ka ndryshuar. Një tjetër dikaster ku drejtuesi gjithashtu u zëvendësua, tha dhe ju paraprekisht ishte Ministria e Financave, zotja Meta, i cili para se të ikte preferoi të bënte një bilancë dhe përmbledhje për vitet që shërbeu. Tha se është ulur borxhi publik, por edhe papunësia. Si pat ju këto të cilat neve na u prezantuan si arritje? Publiku ashtu i njeh dhe i lexon. Ne patëm një reagim të menjëhershëm, publiku i njeh dhe interpreton këto ashtu siç i sheh në xhepin e tyre. Borxhi publik në vitin 2013 ishte 63%. Qeveria erdhi me një propagandë shumë të madhe që një pjesë e madhe e detyrimeve nuk ishin reflektuar dhe reflektimi e tyre do të sillte në rritjen e borxhit. Sot ndodhem në një situatë kur kontrata për €1 miliard e projektit të fantazëm të PPP-ve që qeveria ka lançuar, prej 12% nuk njihet në borxhin publik. Këtë e ka thënë FMN-ja, këtë e thot kontrolli i lartë i shtetit. Ndodhem në një situatë ku konsumi ka rënë, ku buxheti i familjeve është i njëjtë me atë të vitit 2007. Ndodhem në një situatë kur fitimet e kompanive kanë rënë, si bizneseve të vogla ashtu edhe bizneseve të mëdha, ku taksat janë rritur 50% në rastin më të mirë dhe pothuajse 75% në rastin më të keq. Pra ndodhem në një situatë dhe në një realitet totalisht të ndryshëm. Dhe këtë nuk e them unë dhe nuk e njeh publiku, po këtë sa herë që ne shkojmë dhe diskutojmë dhe këtë buxhet fakti ka qenë që nuk e kemi diskutuar në komisionet parlamentare, po kemi preferuar ta diskutojmë me njerëzit dhe unë kam qenë në Korç, në Pogradec e kështu me radhë. Fakti është që njerëzit e njohin pikërisht ashtu siç unë po e përshkruaj sot. Ka një ngërç të madh ekonomik, i cili reflektohet kryesisht në mundësitë për të bërë biznes, në investitorët e huaj që po largohen dhe në bizneset vogla të cilat janë duke u mbyllur masivisht. Nga 1 janari, më le të kujtoj që ka hyrë në fuqi të taksa e re e pronës. Është rritur 2 deri në 4 herë, pavarësisht se hikën ministri Ameta dhe vjen ministri e re, ky është një realitet që nuk ndryshon. Dikasteri nuk është premtues për ndryshime, qofshin këto edhe para elektorale. A do ta anulloj rritjen e taksave të pronës ministri e re? Kjo është pyetja ime për parashikimin tuaj.
ndërkohë që ka hyrë edhe një ndryshim i ri që unë besoj që ju prek juve, në këto 5 vite nëse ka pasur një shtresë e cila është penalizuar më shumë, për cilën unë kam folur gjatë, është shtresa e mesme. Ato njerëz që punojnë, ato njerëz që përpiqen, kjo shtresë përsëri me vendimin për rritjen e pagës maksimale përsëri dëmtohet sepse do të rriten pagesat që këto do të bëjnë për sigurimet shoqërore. Dhe këtë jam e sigurt që s'ka për ta ndryshuar ministri i re, sepse është një filozofi e qeverisë. Le ta shohim në muajt e ardhshëm. Keni shërbyer edhe si zëvendës ministri i integrimit dhe sigurisht keni përvojë edhe në këtë drejtim. Si keni parë kandidaturën e zotit Gencakaj si ministri i punëve të jashtme? Është diskutuar, ka ngjallur polemika dhe duke lënë jashtë elementin e të qenit shtetas kosovar, çfarë mund thoni më tepër për kandidaturën e tij, duke parë pikat e tjera të cilat kanë qenë pjesë e diskutimeve? Nuk më pëlqen që të flas për emra konkret, por do flas për pozicionin dhe për punën e zotërisë. Prej një viti e gjysmë që mblidhet Këshilli Kombëtar i Integrimit, unë jam antare e Këshillit Kombëtar të Integrimit dhe zëvendës ministri është personi që kryeson grupin që do të merret me negociatat. Fatkeqësisht vërej që gjatë këtij procesi dhe gjatë kësaj faze kemi një degradim të strukturave. Ristrukturimi i ministrive bëri që të gjitha drejtoritë e integrimit të shkriheshin dhe individët dhe njerëzit që janë marrë me këtë proces në vite, dhe s'po them në 5 vitet e fundit apo në 10 vitet e fundit, por këtu po flas për një periudhë kohore prej 20 vitesh që ka nisur ky proces. Gjithë këto individ të certifikuar kanë lëvizur. Nuk kemi më struktura adekuate nëpër ministri, nuk kemi një raportim se çfarë po ndodh me 5 prioritetet ashtu si zhvinte në mënyrë periodike në parlament, qoftë edhe para 3-4 vitesh. Kemi një harres totale të këtij procesi. Dhe pse ndodh kjo? Pavarësisht se zoti Cakaj është atje ose do të ishte zoti Bushati. Kjo ndodh sepse një pjesë e madhe e prioriteteve që janë vendosur qeverisë janë prioritete që nuk janë më dorë të administratës, janë prioritete politike. Pra, po këmbgulni se nuk është çështje emrash dhe dikastesh. Jo, po këmbgul për faktin që procesi i integrimit evropian është lënë në harres nga ana e qeverisë qëllimisht sepse disa kritere politike të tipit reforma zgjedhore, të tipit lufta ndaj krimit dhe drogës, janë kritere të cilat qeveria ka dështuar për të realizuar ato. Dhe dështimi në këto kritere politike ka bërë që ky proces të mbetet këtu ku është sot. Strukturat janë të pamotivuara nëpër ministri dhe puna e zotit Cakaj si zëvendës ministri dhe drejtuesi i ekipit negociator nuk ka shkëlqyer që unë të veçoj diçka që ta bëj atë një person që do ta ndjek këtë proces. Për më tepër që do të ketë një peshë të jashtëzakonshme në një periudhë delikate për Shqipërinë deri në qershor. Për kryesimin që kemi për OSBE, për qershorin që është shumë i rëndësishëm për hapjen e negociatave, pra janë disa data kyçe për të cilat me keqardhje vërej që nuk është vendosur i gjithë prioriteti i duhur si mbi administratën ashtu edhe mbi plotësimin politik të kritereve. Do doja t'i riktheheshim Partisë Demokratike. Pritet të finalizohen ekipet në strukturat e brendshme kësaj partie. Opinioni juaj për lëvizjet e brendshme atyre që nuk presim të jeni kritike, megjithatë do të flasim në të përgjithshme. Mund të jem dhe kritike nëse ju bëni ndonjë pyetje kritike, por procesi deri më sot ka vazhduar në atë mënyrë që Partia Demokratike është përpjekur që të rifreskojë të gjitha strukturat, të ngrejë një ekip të ri, të ngritë një këshill kombëtar të ri që të jetë gjithë përfshirës, me emra duke filluar që nga akademia dhe duke vazhduar me themeluesit e vjetër të Partisë Demokratike, pra një diversitet që unë mendoj që i bën mirë çdo lloj partie. Lajmi i mirë në këtë proces është që Partia Demokratike bën lajm. Unë për shembull nuk e dëgjoj fare se çfarë ndodh me Partinë Socialiste, heqin njërin dhe vën tjetrin, ndërkohë që fakti që në Partinë Demokratike bëjnë lajm këto ndryshime, mua më duket një gjë shumë pozitive. Jorida Tabaku, a ka ndodhur ky rifreskim që ju e konsideronit nevojshëm? Ka ndodhur ky rifreskim. E vetmja kritike imja mund të ishte që ndoshta duhet të ishte plotësuar më përpara në kohë, por nuk kemi asnjëherë vonë. Rëndësi ka që ekipi është i gatshëm për betejë elektorale, është i gatshëm për takime strukturash në terren e kështu me radhë. Një test shumë i mirë ishte fundi i vitit kaluar, janë organizuar një sër protestash paralelisht dhe që të gjitha kanë pasur pararoj ekipin e ri të Partisë Demokratike, si zgjeturit lokal, po ashtu edhe antarët e Këshillit Kombëtar që kanë qenë shpërndarë sipas territorit e zonës gjeografike që ato përfaqësojnë. Nga ana tjetër, sondazhet tashmë po rikthehen në kryefjalë ditëve të fundit dhe ato mund t'i përkthejmë edhe në një dëshirë të elektoratit për t'ju parë si përfaqësuesen e tyre. A do t'ia plotësoni të dëshirë duke qenë një kandidate për bashkinë? Unë jam përfaqësuese e elektoratit, jam zgjedhur në deputete e Kuvendit të Shqipërisë, jam deputete e Tiranës. A do doni të përfaqësoni ata si kryetare e bashkisë? Unë nuk e di se çfarë thon sondazhet, paktën nuk kam parë në një sondazh të tillë që rezultoni favorite. Kjo ka rëndësi për të diskutuar më tej për dëshirën tuaj për kandidaturë. Ka disa emra, të cilat janë shumë emra në fakt që janë përmendur nga Partia Demokratike për pozicionin e kryetarit të Bashkisë Tiranës. Nuk di të them në këtë moment se kush do të jetë, por të them me siguri që kushdo emër që të zgjidhet, unë do të jem
krah këtij emri, krah këtij personi për ta mbështetur në fushat elektorale ashtu siç isha dhe me Halim Kosovën. Ndërkohë, në 21 janar nisë dhe sesioni i ri parlamentare. Do ta shohim Partinë Demokratike të rikthyer në këtë seancë? A do të jetë aty për të qenë pjesë e seancës, për protestuar simbolikisht siç ka bërë, ose për debatuar dhe për zhvillimet e fundit? Ne u rikthyem në parlament mbas një marrëdhënie që kishim me parlamentin në varësi dhe diskutimeve për vettingun politik, i cili fatkeqësisht u rrëzua poshtë. Ndërkohë që qëndruam në parlament edhe për të diskutuar buxhetin që ishte për studentët. Besoj që në varësi edhe të temave që do diskutohen dhe asaj që do të ofrojë seanca e radhës, Partia Demokratike do të marrë vendimin e saj, po më le të them që nuk ka pasur asnjëherë vendim për bojkot. Ne kemi qenë në komisionet parlamentare, në Këshillin e Legjislacionit, në Komisionin e Reformës Zgjedhore, kemi qenë për ligjin e teatrit, kemi qenë në shumë raste. Vetëm thjesht kemi zgjedhur që t'i jepnim një prioritet veçantë vettingut në politik. Fatkeqësisht vettingun politik sot deri dje ishte propozimi i Partisë Demokratike, propozim amendament kushtetues, fatkeqësisht sot është hedhur poshtë dhe ndodhemi në një realitet të ri. Forumet e Partisë Demokratike bashkë me Aleato do të mblidhen për të diskutuar dhe për të vendosur për ecurinë. Por fakti që Partia Demokratike ka qenë në momentet më të rëndësishme dhe më kyçe në parlament, besoj që është një tregues i rëndësishëm i faktit që kemi qenë atje për të mbrojtur sa herë që ka pasur interesa kombëtare në rrezik. Jorida Tabaku, ju falenderoj edhe një herë që ishit sot në studio me ne. Faleminderit ju për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit.